Mirëmëngjes dhe përshëndetje, edhe për gjithë ata që mbrin në këtë moment në ekranin e Report Televizion, vjojmë transmetimin e drejt për drejt me hapësirën e fleshtë informativ të orës 8 dhe ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Sali Berisha do të paraqitet sot në SPAK në zbatim të masës detyrimi për të paraqitur të vendosur nga gjykata për aferën Partizani. Ashtu sikurse edhe herët e tjera Berisha ka mobilizuar militantët. Po sot, 2 javë pas vendimit për kalimin në gjyq, dosja Partizani me të pandehur Berishën, Dhënrin Maltezi dhe 3 të tjerë do të njohë treshen gjykuese. Pjetër Kaza zgjetur i vrarë dje në makinë në oborin e shtëpisë së tij në Tale të Lezhës. Pista kryesore mbetet hakmarrja për shkak të asmërisë mbi 30 vjeçare me fisin Gjini, që ka marrë 5 jetë. Një vit më parë, 57 vjeçarit i vranë dhe vëllanë. Një mitur vetëm 15 vjeç është plagosur me armëzjarri pas ditën e djeshme pranë një picerie në Alidem. Reportët dhe mëson se autori dyshuar është kolegu i tij në moshë madhore, i cili është larguar nga vendngjarja. Një kamion është përfshirë nga flakët e zjarrit mbrëmjen e djeshme në rrugën e Kombit pranë Kalimashit. Ngjarja ndodhi kur në këtë segment kishte fluks të lartë mjetesh me targat e Kosovës, të cilat ktheheshin pas kalimit fundjavës në Bregdetin shqiptar. Mos e shkatroni familjen me divorce, bën thirrje i peshkvi i dioqezës Sapës, i Mzot Simon Kulli, u sugjeron shqiptarëve të ruajnë familjen, më të shtrenjtën pasurinë në jetë dhe të bëhen bashkë për të përballuar vështirësitë ekonomike. Konservatori Karol Navrocki ka fituar balotazhin e zgjedhjeve presidenciale në Poloni. Ai mori rreth 50.9% të votave në një garë shumë të ngushtë kundër kryebashkiakut liberal të Varshavës, i cili mori 49.1%. Autoritetet e Ukrainës e shkatruan mbi 40 avion bombardues rusë në një sulm me dron në Stamboll. Sot pritet zhvillohet raundi i dytë i bisedimeve midis delegacioneve të Rusisë dhe Ukrainës dhe të dyja palët konfirmuan pjesëmarrjen.